Lëvizja e studentëve mund të ishte më efikase në qoftë se do të ishte unifikuar në kërkesat e saj, dhe kërkesat e lëvizjes studentore nuk duhet të shkëputeshin nga sfida që ka vendi. Pra nuk mund të ishin një oazë që ata luftonin thjesht dhe vetëm për vetveten. Kjo është rezerva ime e parë. Sepse procesi i arsimimit në çdo vend, dhe sidomos edhe në vendet moderne, fillon që në moshat e vogla, që me qerdet, që me kopshe, desa vjet e universitetet. Dhe si një godin, në qovë se nuk përmisohen themelet e ndërtesu, se mirë arsimimit të një kombi... Nuk mund bajtë të katet e larta. E para, pra e dyta... Pra ju mendoni që do të kishin zgjeruar kërkesat, apo edhe bazën e mbështetjes? E para duhet të trajtonin pjesën e tyre si pjesë të sfidave të vendit, jo të pjesë individuale. Okay. Sepse një pjesë e kërkesa që janë normale, janë etike, që kanë të bëjnë me logistikën, tarifat, që kanë të bëjnë me ndërtesat, jo, me tarifat unë prapi mbetem ides që nuk është kërkesë e meritueshme për ta. Pse? Sepse, por në qëfë se ne do të nga kërkojnë edukatorët e qërë dhe kopshve, mësusët e shkollës fillore, ku është një pjesa me ma shoqërisë, mësusët e shkollës e mesme, do nga kërkojnë një mbështetje më të madhe financiare që ata e meritojnë. Premtimin e ka bërë zoti Rama, zoti Malaj. Në vitin 2013, ka fund të mandatit, shpenzimet për arsim, do të arritur 5% të do vazhdoj me vlerësimin që ka bërë Genci, që a mund të ishte kjo lëvizje më produktive, dhe a duhet të shëndrojë në lëvizje politike. Sigurisht, mbajtja largë nga partit politike ishte një strategi e mençur. Po. Sepse përherë partit politike gëzojnë që të gjenë çështje të tjerve, të cilat nuk kemi mundur të zgjidhim të gjithë bashkë në kohën kur kemi punuar për ta, dhe ta trajtojnë situatën sikur fillojnë nga pika zero dhe të luftojnë me njëra tjetrën edhe me agresivitetin që shqiptarët nuk e meritojnë. Po. Ajo që unë kam shqetësim dhe duhet të ndaj me shikuesit e televizionit tuaj të dëruar është fakti që këto lëvizje, lëvizjet pa koordinator, pa një personalitet, u shfaqen për herë të parë për shkak të teknologjisë të rrjeteve sociale, u shfaqen në pranverën arabe. Dhe ne pamë që fuqia e tyre ishte jashtëzakonshme, dhe ata nuk vendosen lider, kishin frikë nga kompromitimi apo penalizimi liderit, dhe njerëzit afrohen më shumë kur ka një çështje të përbashkët sesa një emër i caktuar mund të krijojë ndjesi të ndryshme. Ato lëvizje bën diçka që nuk ishte arritur kurrë, që në vende ku kishte diktatura, dhe ata ishin i përmbysën, e përmbysën diktatorë që kishin 40 vjet, që kishin pa imagjinueshëm, që kishin miliarda. Mund të shkulesh. Ky është edhe shqetësimi në Shqipëri. Po Genci, më fal. Po. Muri i Berlinit, Shqipëria, Ceaușescu ishin ne përpara. Atë ju lutem audio në studio që të dëgjoj dhe zoti Malaj atë që thot Genc Burimi, sepse Genci thot edhe më herët thot. Mos harojmë Ceaușescun. Mirë, po. Atëherë kemi audion, e dëgjoni tani Gencin? Genci, të lutem përsërit edhe një herë. Po thëj Arabinit që nuk është paparë një struish për vetë arabe, sepse neve që bëmë atë në vitet 90 ishte me gudimshme. Shqipëria, Muri Berlinit, Ceaușescu, gjithë revolucionet e kadifta që ndodhën në Evropën lindore dhe... Unë jam plotësisht dakord në analizën tuaj në kohë dhe në vënd. Por, pas pranverës arabe, influenca, organizimin nërmjet rrjeteve sociale, është diskutuar si një mundësi më efikase. Ajo që nuk dua unë, ajo që unë nuk dua për vendin tim, sepse lëvizja e pranverës arabe vërtet eliminoi ose zhduku sisteme diktatoriale në këto vende, por krijoi boshtok institucional dhe gjendja e tyre ekonomike dhe sociale u përkeqësua. Pra diskutimi është produkti nëse po, arriti qëllimin e tij. Po, jo vetëm Shqipëria, po dhe Ballkani, për problematikat që ka, për sfidat gjeopolitike që ka, nuk e meriton që të riorganizohet ndërmjet modelit të pranverës arabe.